Për shumë gazetarë, çmimi për një lajm mund të jetë liria, apo vetjeta e tyre, ata janë shpesh viktima të konflikteve të luftës, nga ku edhe raportojnë, janë disa vende të cilat konsiderohen si vendet më të rrezikshme për të ushtruar profesionin apo pasionin për të qenë raportues. Ukraina për vitin 2014 ishte një ndër vendet më të rrezikshme për të qenë gazetar, 4 gazetar dhe 2 operator kanë humbur jetën që nga janari i këtij viti në Ukrainë. Në lindjen e mesme raportohen disa gazetar që kanë humbur jetën. Në konfliktin midis Hamasit dhe Izraelit në korrik të vitit 2014, humbi jetën kameramani Khaled Reyad Hamd, i cili po filmonte se sa e rrezikshme është të punosh në një vend si Gaza. Gazetari australian Peter Gress u dënua me 7 vite burg në Egjipt pasi u shpall fajtor për favorizim të vëllezërisë muslimane. Në Irak gjatë konfliktit të vitit 2006, të paktën 51 kameraman humbën jetën, edhe pse shumë vite kanë kaluar që nga ajo kohë. Situata sa vjen e përkeqësohet, duke çuar numrin e gazetarëve të vrarë në këto 2 vite në 70. Një ndër to ishte edhe Muhammed Atia. Ndërkohë në Siri, gjatë vitit 2012, gazetarët u rrëmbyen, torturuan dhe madje disa prej tyre humbën jetën. Një ndër to ishte edhe James Foley, i cili ishte rrëmbyer që nga viti 2012 dhe vetëm tani u shfaq një video ku ai ekzekutohet. Për ndarjen nga jeta të gazetarit kanë reaguar jo vetëm mediat botërore, koleg gazetar të Foley, por edhe politikan. Kryeministri britanik David Cameron e cilësoi vdekjen e gazetarit si tronditse, ndërsa presidenti francez François Hollande bëri thirrje për një konferencë ndërkombëtare mbi mënyrat se si duhet të reagojnë ndaj Shtetit Islamik. Në një intervistë për Le Monde, ai shprehet: "Ne nuk mund të vazhdojmë me debatin tradicional të ndërhyrjes ose mos ndërhyrjes. Ne duhet të hartojmë një strategji globale për të luftuar këtë grup, i cili është i strukturuar, ka financime të rëndësishme dhe kërcënon vende si Iraku, Siria dhe Libani."